Pik sporti nuk jenë të punua. Edhe mu shkollu që ta shtë kohën e funit shumë pak. Filon shkollat, mas po këshyre të mendali ashtë. A se din që ma mirë se në vend të në tybe nuk ka kërkun. Unë e kom djallën e madhe jashtë e kom. Ajo dalë në qatë kohën që na largun për punës edhe shkollat që imë shëllën se e ka kryë vitin e dytë fakultetit, juridik, e ka kryë këto. Muë për shkak të grevau, për jashtu në për punë, edhe plus edhe djeltë me thërshin në stacion. Baba ju që shto, kena me ju bërgosë edhe juve, u detëru me shkuë, mësimin edhe me shkuë jashtë. Në greve atë minatorëve, i më konë sindikat, i më konë se punëtori më qëmë, sindikat grevau, e më morën parasysh ashtu që kjo e ka organizu greven. 60 ditë borgi ku majtë së mrekovnisin atje të Mitrovica. Po ty be jenë konë policia shqiptare, s'na kanë mënu shumë, ju. E si pasoje kësaj greve nuk ishën pësuar vetëm Sinani si pjesmarës, por edhe dy djemë të ti, ku njëri nga ta ishte detyruar të largohej edhe nga vendi. Mu si organizator 60 ditë, disa punëtorve, disa ka 30 ditë, edhe në largun për punë, djelë të nami thërshën stacion, kë që i dyte që ka është të ashtu me mua, kë o konë halen në shkullë këto fillore, e që uva në gëllantën i motër, atje se arshin për ditë. A i iku, dulë, pa vëndë, o dalë ilegalisht, që shpithojnë, kështu. Në për, pej, atër me, është me pasash, u ndeshin, po të kufinjë atje dalëshin komë. Madje a i thot se kjo Kosovë që është tane, nuk është Kosova që e ka dashur dikur. A i thot se udhëheqësit tanë i kanë harruar dëshmorët dhe martirët. Së është asë për avër, bile. Pse? Pse si janë të punu mirë. Udhëheqësia, valla, udhëheqësia. E kanë harrua. Hjekat e ato luftën e dëshmorët e aferët e krejtë i kanë arruar. Në ashta nuk e kanë kështu për me qëllim, po asë po mujnë, asë ka puna nuk e di, vesh mirë nuk ka. Mas pare mu bashku në një veti, fjallët mi posë një venë, në qka kanë mundësia, në ashta s'kanë mundësia sa që është dëshirojnë vetë me bo. A mo të bashkuhum nuk janë. Nuk janë bashkuhum. Pozita me pozitë, mas interesa, që shpo më do këtë mund, ashtë nuk e diju bashkë. Se si jam ashtë i shkollu me ditë qaqë, a mo kështu si mas menës e di krejtë.